Përshëndetje, unë quhem Stella Biso dhe jetoj në qytetin e Korçës. Pavarësisht se jam mami i një bebi të vogël, vetëm një vit e pak muaj, kjo nuk më pengon që të jem pjesë e rrjetit të vullnetarëve pranë Jezus 33. Jam shumë falenderuese dhe jam shumë e bekuar për të qenë pjesë e këtij rrjeti, sepse më motivon, më inkurajon edhe më bën të ndihem e vlefshme, sepse puna ime në fund të ditës është për të bekuar kishat e tjera, por edhe për të vënë një gur sado të vogël në mbretërinë e Perëndisë. Kjo është arsyeja kryesore pse unë jam pjesë tashmë prej gati një vit e gjysmë, mbase dy, mbase ky është viti i dytë. Do t'ju inkurajoja gjithsecilit prej jush që keni zemër për të dhënë për mbretërinë e Perëndisë, për të qenë pjesë e këtij rrjeti vullnetarësh. Jam e sigurt që çdo aftësi e juaja mund të jetë pjesë në këtë nismë, sepse rrjeti Jezus 33 është duke mbuluar shumë shërbesa, ndaj secili prej nesh mund ta gjejë veten duke dhënë kontributin e tij. Ju uroj të gjithëve bekime.